Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. E kam menduar vdekjen si opsion, Alba shokon me deklaratën. Sonte gjatë ditës së Bigut në Kosovë ka qenë pikërisht Alba ajo që ka bërë një rrëfim emocional nga jeta e saj private. Ajo ka treguar një periudhë të vështirë duke thënë se ka menduar vdekjen si opsion. Personalisht e kam menduar vdekjen si opsion, këtë gjë nuk e dinë as prindërit e mi. Por besoj në diçka të fuqishme që fatin tim nuk mund ta marrë askush dhe këtë besim ma ka dhënë fuqinë që të eci akoma përpara. Janë situata shumë të rënda, u shpreh ajo, pa specifikuar se për çfarë bëhej fjalë konkretisht.